Faleminderit shumë që vazhdoni të qëndroni në hashtag Gjesin. Kallëzuam prej fillimit e emisionit që sot është dita e tokës, e vërtet tikë ditës tokës, do të kemi një bisedë në studio, por para se të ndani për çnuar këtë ditë, me mysafirin në studio kemi edhe një rast tjetër shumë të veçantë për çfarë do të flasim. Do të flasim për Bashkimin Evropian në Kosovë, për vajtësuesit special të Bashkimit Evropian në Kosovë, të cilën kanë kandiduar gazetaren Bahare Baraktari për çmimin evropian i vitit 2022, si themeluese e gazetarisë së gjelbër. Mes mesin e shumë personave të tjerë dhe Bahari është mesin e tyre, kështu që ka mesur edhe vetëm dit, ku ju mund të votoni përmes një like në Facebook ose në Instagram dhe të mbështesim Beharën për këtë rrugëtim shumë veçantë me sekur të. Beharën, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, o zot, kur prezentove, kur the të mbështesim Beharën. A turqa trupe. O, po, shumë. Qëra, na fillimisht kemi qef me investet gazetar, wow. Sepse jemi vetë gazetar. Normalisht. Shtu që e dim, wow. Se sa pun të palos në kemi bërë gjatë gjithë këtë viteve. Për tokën, për mjedisin, për ajrin, për gjithë shka dhe kemi pasur shumë intervista bashkë. Mi mbushë, si të me lanë, se kjo është ndjeni shumë e fuqishme, shumë e madhe, kur kolegët e qmojnë dhe që nuk, pra, nuk shikojnë cili mediumi përket, po absolut. Kush jemi ne, qëfar po bëjmë për njëri tjetrin, e Gjesi, ti shpend, Damiri, Gelina, gjithë më këni mbështetër, kjo është e jashtë zakonshme, edhe unë për një mendë ndjej vetës si në shtëpi, si në familje, e, më këni lënë pa fja. Brapa të e kemi në trafim zyrtare të Bashkimit Evropian, ku atje edhe kjo trafia që mund të bëni like në kjo Facebook. Kjo jam unë, ajo është këtu. Edhe në Instagram, të rëkom pak si ndjenjë për ty si është bërë. Po duke është alo e emocionume, kështë të rëgjena mas pari kur të akon ftesën. Me një kandidaturë të rëndësishme. Në fakt, shpend, unë atë ditë kërë më kanë telefonuar nga Bashkimi Evropian, jam gëzuar shumë, po së dunur ju më gëzuat më shumë me fjallet që i thatë. Vërtet edhe më shumë sa do që jam gëzuar dhe tisha në një restorant edhe kërë më telefonuar, shtu thash të përgjigjem se zbën do njerë, gjithmonë duke thë njerëzve, shkruaj mesaj se të lajmëroha me mosë, s'ka kuptim, ju e dini si gazetar, kemi shumë thirje, bëjmë shumë thirje. Po thash jo, duhet lajmërohëm edhe kur po thonë që jemi nga Bashkimi Evropian, po të kandidoj kështu edhe apranon. Okej. Pas taj procedurat rënë, dhe me thonë para vjedite, kështu unë veç e kam ditur informatën, po ti s'mund ta publikosh, ose ta shpallësht ti pa e bërë ata vetë zyrtarisht se... Cili ka qenë personi i parë që i këtë regu? Personi i parë... Jani? Sigurisht Jani pas shkollës. Personi i parë ka qenë me atë që kam qenë drekë. Kam qenë me një drekë. Okay. Një person kështu edhe i kam tregu, është i sigurisht i afërt, por ndoshta e kisha ndarë më të afërt. Po, po. Po, aty ishte lajmi, se unë sigurisht pak u emocionova, unë jam tipi ndjeshëm, kështu që ndava lajmin, edhe të gëzuar njerëzit natyrisht, janë gëzuar kushdo që ka dëgjuar sepse e kanë besuar drejt që unë kam punuar drejt. Po. Kam punuar me mish edhe me shpirt, edhe unë kam besuar në gazetarinë e gjelbër dhe po ashtu keni besuar edhe ju derisa më keni përkrahur, kjo është jashtëzakonshme. E aq më shumë që sot në ditën e tokës ju edhe më keni ftuar, e kur është themeluar edhe Bëbëgrini si gazetari e gjelbër që ne duhet të punojmë vullnetarisht çfarëdo mënyre që duhet, edhe ne e kemi atje pra thënien ose dhe thirrjen toka është gjithçka çfarë kemi të përbashkët. Pikrisht sot shkon me këto, se s'kemi diçka tjetër më të madhe, se kjo është që na bën bashkë, edhe gazetaria na bën bashkë, informimi na bën bashkë, prandaj edhe kjo thirrja, kjo ndërgjegjësimi është pikrisht që njerëzit i bëjmë bashkë të informohen drejt çka po ndodh për çdo ditë në planetin tonë, pastaj shkojmë pakës drejt shtëpisë, se ne nuk kemi ndoshta kaq fuqi sa ta ndryshojmë botën. Ne kemi fuqi ta ndryshojmë shtëpinë tonë, së pari veten tonë, shtëpinë tonë, lagjën tonë, qytetin tonë, Kosovën tonë. Kemi fuqi, secili, në forma të ndryshme, prandaj është më rëndësi që njerëzit të informohen. Pa u informuar drejt, ju e dini, jeni vetë gazetar. Qytetarët të gjithë ne s'kemi mundësi të sjellemi nëpër studio. As në radio, as në televizion, por ne kemi mundësi që shkojmë atyre atje. Edhe ti dëgjojmë çka po flasin ata. Ata po reagojnë, por institucionet nuk i kanë dëgjuar. Po flasë për këto 20 vitës, po flasë për më përpara, se gjendja ka qenë, mos kam nevojë ta, po, shumë ka qenë. E kanë abuzuar, pra sistemi i kaluar, i sërbise ka abuzuar, i ka abuzuar burimet tona natyrore. Po unë po flasë për përgjegjësinë ne që e kemi si shtetë,
dhe si Kosovë, si popullat, pas vitit 1999, çfarë kemi bërë ne? Përse institucionet tona, politikanë, nuk i kanë dëgjuar njerëzit? Ata janë ankuar, kanë reaguar kur u janë eksploatuar lumenjet, që ata kanë nevojë për atë lumenje. Në qoftë se për shembull ti shkon edhe ju eksploaton ashtu, pra edhe jeta atyre rrezikohet që të jetojnë në ato zona. Se bëhet edhe emigrimi, largon kur nuk e burim të ujit, ti s'mund të jetosh. Ata bëjnë një emigrim të brendshëm, pastaj vjen emigrimi i jashtëm, këtë në fare nuk po e shikojnë se kjo është si efekti domino, e prek njërën, rrezohen të gjitha. Pastaj njerëzit largohen nga për shembull nga fshatrat, shkojnë në qytet në një zonë ku grumbullohen të gjithë. Edhe pse do të duhej të kishin politika të tjera, nuk e kanë bërë. Nuk i kanë kryer detyrat e veta njerëzit që punojnë në institucione. Prandaj dërgjësimi gazetaresk dhe gazetaria Gjelbër do të bëj për t'i rikthyer, për ta rikthyer vëmendjen tek burimet natyrore, tek natyra. Një emocion shumë i madh për ty, kandidatura, po besoj edhe një përgjegjësi shumë e madhe që më vazhdo tutja, pavarësisht se çfarë të ndodh. Po. Një përgjegjësi ende e madhe mbi supe që të vazhdohet gazetaria Gjelbër, po besoj që pasioni për gazetarinë Gjelbër gjithmonë ka qenë. Ka qenë, është këtu. Edhe do të vazhdoj tjetër. Po, kjo nuk ka lindur rastësisht, as nuk është bërë rastësisht. Do mbetet brenda meje si gazetare që gazetarinë Gjelbër ta bëj edhe më të hëfshme, së shumë rëndësi, edhe njerëzit ose gazetarët dhe menaxhmentet e medjave ti shtyjnë gazetarët që të mos merren vesh me politikë, se është krijuar një zbrazësirë. Ndoshta duke provuar që përmes raportimeve politike ti zgjidhin problemet, ato janë komplikuar. Ne duhet të shkojmë nga gjërat e jetës së përditshme. Gazetaria Gjelbër shumë paqësore, veç Green Gjelbër kur e mendon, ti çfarë paqe ti jep. Prandaj ti ta decentralizojmë gazetarinë, median. Domethënë njerëzit gazetarët arrin të profilizohen edhe në gazetarinë e Gjelbër, të raportojnë për çdo ditë, edhe do ta kuptojmë që nga gazetaria Gjelbër, nga jeta përditshme mjedisore, do të zgjidhen problemet politike, sepse burimet natyrore dhe problemet e natyrës që janë shkaktuar nga mos vendimarrja ose nga gabimet që i kanë bërë në vendimarrje, pra do të kuptojmë që kanë ardhur nga politika, nga njerëzit që kanë udhëhequr institucionet, e kështu nga këtu mund të zgjidhen problemet. Mes personave të suksesshëm, po e shohim në fotografi. Kështu që absolutisht jam shumë e nderuar në mesin e të 5 ose të 4 edhe pra që jemi të kandiduar. Sigurisht secili ka bërë në mënyrë të mrekullueshme atë që pra edhe është duke përfaqësuar në këtë nominim, që zonja Hoti, zonja Ajdini, zoti Karahoda edhe Radose Vjevic, pra të gjithë kanë bërë gjëra të mira, e aq më shumë për zonjën Hoti që. E dinë gjitha. Dhimbja e saj është në mesin e gjithë neve. Përjetimi i saj është në mesin e të gjithë neve. Ne kemi qenë fëmijë të viteve të 90 ose të paktën unë fëmijë viteve 90-ta, nxënës i viteve 90-ta, e di çfarë vuajtje. Ne e kemi përjetuar luftën, ne kemi përjetuar dhimbjet. Kush më shumë, kush më pak, pra që kemi humbur ose jo anëtar të ngushtë të familjes, por dhimbja që na shkaktuar nga çfarëdo aspekti, pra nuk mund të largohet ashtu. Prandaj ne ta marrim nga pak dhimbjen e zonjës Hoti, edhe kemi brenda, t'ja lehtojmë nga pak, që edhe pse ndoshta ka pasur të vështirë, edhe pra jeta saj e përfaqësuar në filmin Zgjoj është bravo për Blerten, për Ylkën, për të gjithë. Kështu që të gjithë janë shumë meritor për vendin, pozitën që ka në këtë kandidim, e që në këtë pozitë është edhe gazetaria Gjelbër dhe për herë të parë kandidimi nga Bashkimi Evropian i bëhet një gazetareje, është diçka e mrekullueshme. E kjo është mbështetje për gazetarinë. Në këtë mënyrë, pra dhe tregon që ne duhet të miremi, duhet edhe më shumë ta mbrojmë profesionin. E thash sepse duhet kemi më shumë gazetarë se të janë të profilizuara. Absolutisht, kjo ka për të ndihmuar. Jo vetëm gazetarin, por çdo fushë ndoshta të media. Sigurisht, kjo e mbron së pari gazetarin. Kjo e bën më të specializuar, më profesional, i njeh gjërat më mirë, besueshmërinë pastaj rrit te qytetarët. Se qytetarët e kanë një luhatje për shkak të edhe të sulmeve që bën kohë pas kohe prandaj gazetarëve, por ndoshta ndonjëherë edhe ndonjë moment i caktuar në mënyrë se si raportojnë disa, me ose pa dashje, nuk po i komentoj unë ato,
por ne kemi për detyrë ta mbrojmë profesionin, sepse profesioni është ai që na bën të tillë. E ne pastaj profesionin e lëmë trashëgimi për të tjerët, por edhe e mbrojmë vendin në këtë mënyrë. E mbrojmë nga dashakeqët, e mbrojmë nga grupe politike, parapolitike që provojnë të ndërhyjnë në punën tonë. Po puna jonë është që ta mbrojmë profesionin. Po. Unë Beharën e njojmë edhe personalisht, edhe pim kafe me Beharën, edhe dim që dhe jashtë kamerave, me sa pasion dhe dëshirë flet për gazetarinë e Gjelbërt. Kështu që kjo është edhe arsyeja që është meritora, me qenë pjesë e kësaj, sepse nuk është asgjë si përfaqësore. Cili kishme qenë Beharën një mesazh jotit në ditën e tokës? Po, me ato edhe që fillova... Edhe pse i tha gati kredis? Po, jo, ka shumë gjëra të tjera, asë kësë përsin që nuk është këtë. Pra, në fakt, ne duhet të mbrojmë gjithë qka. Të fillojmë nga jeta qytetarëve, ku ata balafaqohen me shumë vështirësi, kur dikush u acenon jetën e tyre, mjedisin e tyre, e pa një mjedis, pa një natyrë, ne jemi shumë njerës të këqi pastaj, bëhemi shumë njerës të këqi, stëmurem e gjithashtu, edhe fëmijë tanë në qëfar vendi po jetojmë, kjo më shumë është shqetësuese se gjithë qka tjetër, e nëse ne duham që të rrisim fëmijë, pra, si në aspektin shëndetësor, mental dhe emocional mirë, atëherë duhet ju krijojmë ambient të mirë. Nuk është njësoj si para vetës të shohësh një mur i beton, si të shohësh gjelbrim. Studimet po tregojnë qartë që kur fëmijët rriten përballë me betonizime, ata pra nuk arrin imaginatën të zhvillojnë. Edhe pastaj ju shkaktojnë problemet të tjera, edhe sëmundjet të tjera. Madje po tregojnë që autizmi zhvillohet më shumë në ambientet e egra, në ambientet të zhrumshme të betonizuara. Nëse ne nuk e bëjmë për vete, ne kemi obligim për fëmijët tanë, dhe unë si nënë, si prind, si gazetare, kam obligim përveç për djalin tim, për fëmijët të tjerë, për të gjithë, sepse për mua janë njësoj fëmijë, edhe kjo është thirrja që më shumë më ka zgjuar që merrem. Po, kështu thirr me urit vetësimi deri në atë pikë që betonizimi ta shohim se diçka të keqe dhe jo. Duhet bëjmë diçka sa më urgjens, për shkak se burimet janë tona, mjedisi urban është i yni, mjedisi natyror është i yni, ne kemi për detyrë ta mbrojmë, të raportojmë. Qytetarët ta kthejnë atë besimin, ndoshta të luhatur të gazetarët, të bëhemi bashkëpunëtorë. Të tregojnë një ngjarje, të shkojmë ta paraqesim se kjo është mënyra vetme. Ne i shërbejmë të mirës publike. Ne nuk i shërbejmë grupeve të caktuara, politike ose parapolitike. Ne kur t'i shërbejmë Kosovës, kur t'i shërbejmë qytetarëve, ne rritemi më shumë, edhe fuqizohemi më shumë si gazetarë edhe si media. Edhe vetë politikanët më pas, edhe njerëzit që udhëheqin shtetin e kuptojnë që gazetaria është e veçantë dhe ne kemi për detyrë të raportojmë. Ata nuk kanë pse të nervozohen me ne ose të na kërcënojnë pse po raportojmë se i marrin gjërat personale. Jo, ne s'kemi asgjë personale me juve. Ne po raportojmë se kjo është detyra jonë, thirrja profesionale, ashtu si qytetarët ju kanë votuar juve për t'ju vënë në ato pozita. Që ju të punoni të na shërbeni, nuk po punoni mirë, ne duhet të raportojmë. Dallë shumë faleminderit për këtë mesazh, a? Asnjëherë s'është mjaftueshëm po për ditën e tokës për qelbrimin, asnjëherë s'është mjaftueshëm, po sot ke ditë edhe patëm shumë kënaqësi që dëmë një rast tjetër. Të kemi në studio, kështu që faleminderit shumë që ishe, jemi këtej fund bisedës diçka për fund, po besoj edhe e përfundoj. Veç pra t'ju falenderoj shumë, t'ju uroj sukses edhe për studion e re, për studion e re, obiektin e ri, për kolegët, për gazetarët që vërtet po bënin një punë të mrekullueshme. Se gazetarët ndodhen në vështirësi për çdo ditë, që nga zhimin me mëngjeset, që nga pyetjet, që nga intervistat, nuk është ajo krejt çka shihet. A dha edhe ne kolegët i vlerësojmë më shumë se dinë për çka kalojnë. Prandaj nuk është ajo vetë çka shihet sa punë e madhe përveç grimit edhe veshjes sa punë e madhe bëhet. Ju përgëzoj, ju falenderoj. Kjo është gjëja më e madhe që ne i kemi shërbyer Kosovës duke mbështetur njëri tjetrin si gazetar, edhe që kur s'kemi pasur inat. Kjo sa herë që un takohem me sidomos me ndërkombëtarët, s'është më rëndësi kur takohemi me ta dhe kur flasim. Unë personalisht i tregoj për raportet që kemi njëri tjetrin me gazetarë ndër media, edhe ata janë të fascinuar. Prandaj ata e mbështesin median dhe gazetarët. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Dare, të rojnë suksese. Faleminderit.